ai ishte një buri prigjesh, unë kam respektin tim për të, në nëse mund bie ndesh me shumë të tjerë, ishte personalitet. Jo kategori kështu, kategori lumë, fjalë, ishte dite, i diferencion dhe mi njës të pushtetit, njës e shtetit, që do një shtetit. Në më keni respekt për Nano? Po, sigurisht, unë kam respekt për të. Sepse e ka reflektuar të në raport dhe më ka vlerësuar. Nga Shkodra, të gjithë mendojnë që unë do me ekzekutor një thonjza, kishe shumë enderista në atë kohë të Ministri e Brëndshme, nuk me dojnë, dhe për aspekte politike, diskutohet. Ata thoshin shumë, mirë në pushtetin e vetë, për dësë, e kishin mikok tani edhe në pushtetin tonë, pra mikok e kemi. Po, nërkohë, patos në amë, ishte hodi teorinë e gjithë përfshirës në atë kohë, që ose ju kujtohet, që ka bërë Bill Clinton, edhe me mëroj drejtor të përgjishëm në burgje vetë, direkt. Po, kjo është, si të themë, është një super blerësim për mua,